Në kuadrë të fushatës elektorale për zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, deputetja Antoneta Dhima, shoqëruar nga kandidatja Eriola Hoxha, kryetaria e bashkisë Patosit Raimonda Balila e tjerë, u takuan me banorët e Sheqishtes, ku fol gjatë për çfarë Partia Socialiste e kryeministri Rama ka bërë në 8 vite qeverisje, premtimet e mbajtura dhe ndërhyrjet e bëra në territor, në drejtim të infrastrukturës, shëndetësisë, arsimit, ujësielsa, në zhvillimin e mbështetjes bujqësisë të tjerë. Partia Socialiste në këto 8 vite qeverisje ka bërë shumë për të përmirësuar infrastrukturën rrugore, atë arsimore, shëndetësore, bujqësinë dhe njëkohësisht edhe probleme sociale, por edhe sigurinë dhe mbrojtjen e vendit. Mandati që ne sapo edhe për pak ditë mbyllim është një mandat i cili e ka fokusuar punën e vetë e pjesa e rindërtimit dhe njëkohësisht e pjesa e pandemisë. Rindërtimi ka qenë një nga problemet më kryesore që qeveria shqiptare është e fokusuar në këtë mandat të dytë qeverisës. Pandemia ka qenë një nga prioritetet kryesore të qeverisë gjatë këtij mandati, e cila vazhdon. Çdo ditë ju merrni informacion që ka filluar vaksinimi i popullatës, por ka përfunduar vaksinimi i gjithë mësuesve, i mjekve, i fermierve, i moshës mbi 80 vjeç dhe atyre mbi 70 vjeç, që faktikisht ka edhe këtu shumë banor të cilët e kanë bërë vaksinën dhe patjetër do të vazhdoj në ditët dhe në muajt vazhdim vaksinimi i gjithë popullatës, duke bërë të mundur që ne të kthehemi normalitetit dhe të vazhdojmë atë jetë normale, të vazhdojmë atë aktivitet që ne kemi pasur. Për para të pranishmëve është prezentuar edhe kandidatja Eriola Hoxha. Jam sot këtu për të përfaqësuar të rinjtë e Partisë Socialiste në Patos, të rinjtë e Partisë Socialiste, të cilët nëpërmjet platformës Deputeti që Duam u bën pjesë e një konkursi të drejtë dhe meritokrat, secili gjeti veten e tij duke u rankuar në nivelet e larta dhe përfaqëson secilin qartë në vendin e tij. Falenderoj të gjitha vajzat, zonjat, zonjushat, voglushet, të cilat na mikpritën këndshëm nëpërmjet buqete e Melule. Që do të thotë fryma në zonën ku ne jemi sot është shumë pozitive për femra. Të dhurosh lule për një femër është të dhurosh asaj dashuri, të dhurosh respekt, të dhurosh nder. Faleminderit për mikpritjen dhe femrat duhet jenë për femrat. Gratë duhet jenë për gratë. Ne vetëm së bashku mund të jemi më shumë të fuqizuara. Vetëm duke e dashur dhe mbështetur njëra tjetrën mund ta çojmë para jo vetëm grupin femëror si feministe e fort që jam, por së bashku të gjitha mund të fuqizojmë shoqërinë. Kryebashkiakja Raimonda Balila i ka theksuar se duhet një mandat i tretë qeverisës për të çuar përpara gjithë punët e nisura e projektet e hartuara. Por sa do mund të bëni me pushtetin, me buxhetin e pushtetit vendor, në rast se nuk do të kishim një dorë të fuqishme të pushtetit qendror, sigurisht që nuk do të ishim në këto arritje që ka arritur edhe bashkia e Patosit për krahë gjitha bashkive të vendit, të cilat kanë përfituar nga fondet qeveritare. Unë, këtu së bashku me ju, jemi të gjithë për të mbështetur kandidatet për deputete, 18 kandidatet e Partisë Socialiste me qarkun e Thirrit, të cilët nga numri 1 deri tek numri 15 janë të gjithë përfaqësues të mirë të gjitha kategorive, të gjitha komuniteteve në listën e Partisë Socialiste, njerëz me integritet, njerëz me background akademik dhe njerëz me kontribute në jo vetëm në Partinë Socialiste, por edhe në shoqëri. Kështu që nëse kemi vlerësuar gjithçka që është bërë, gjithçka nga arritjet që është bërë, qoftë nga qeveria qendrore, qoftë nga qeveria vendore, dhe kur kemi parë dhe analizuar edhe listën e kandidatëve të Partisë Socialiste, asgjë nuk na pengon që në 25 prill të votojmë numrin 12, të votojmë kandidatët tanë, të votojmë Partinë Socialiste, të votojmë Edi Ramën, sepse është i vetmi lider, i vetmi drejtues qeverie, e vetmja qeveri që ka një strategji të qartë që pa zhvilluar pushtetet vendore nuk mund të zhvillojmë dot gjithë Shqipërinë. Gjatë takimit është theksuar se banorët e Sheqishtes dhe jo vetëm kanë treguar e do tregojnë edhe këtë herë me votën e tyre mbështetjen për Partinë Socialiste, duke i dhënë mandatin e tretë qeverisës.